Kultura megalitike është një substancë e shkencës prehistorike, jo thjesht për Ballkanin, ose në gatishëm në lirik të quhet, po për gjithë Europën. Nëse kjo kulturë megalitike ekziston që nga ishët e Britanisë, që në pjesë anteriore të Europës, në mënyrë të veçantë në Europën juglindore, në Italinë e Jugut që është edhe dokumentuar në mënyrë të shumtë, në koleksione të shumta, atëre logjika flet edhe për Shqipërinë. E gjithse kulturë megalitike është zbuluar edhe në vendet rreth e qarë Shqipërisë, unë do shtroja këtu një pyetje që ma ka bërë i paharruari, dietari i masave ndërkombëtare, Thor Heyerdahl, i cili ka ardhur në vitin 1995 posaçërisht për zbuluar kulturën megalitike, kryesisht menhirët dhe dolmenët në Shqipëri. Dhe bisedën me të, ai më tha që duhet të ekzistojnë patjetër dhe dolmenë në Shqipëri. Unë, nga që njëa dhe rediku hartën arkeologjike të periudhës prehistorike të Shqipërisë, kesh pak skeptik dhe mendova që duhet përgjigjur të ndoshta, nuk duhet të ekzistoj një kulturë me arkitekturën prehistorike si që janë dolmenë. Atëre, Thor Heyerdahl më solli një argument shumë bindës. Nëse dolmenët janë zbuluar në Italinë e Jugut, si ka mundësi të mos ketë në Shqipëri, kur largësia është jo shumë e konsiderueshme dhe padyshim që kanë qenë lidhjet, të paktën në periudhën e Hekurit, dihet që nga Shqipëria e Jugut kanë emigruar edhe fisë ilire, siç janë mesapët, japigët, që kanë kulturë dhe që kanë krijuar një kulturë jetese dhe mbi jetese në bregun e Italisë së Jugut. Dija vetëm një fakt të publikuar nga profesor Stefanaq Pollo, i cili flet për një menhir, pra për një monument të vetëm, në fshatin Limat Përmetit. Unë vetë nuk isha shkuar për ta parë këtë monument, por ky fakt ka qenë i publikuar në Shqipëri, të pak të para 30 vjetësh, por nuk përmendet në literaturën profesionale arkeologjike. Fakti tjetër, që për mua është shumë i rëndësishëm, është shumë substancial, ka të bëjë me zbulimin i dolmeni në lartësit mbi 800 metra të fshatit Vranisht, në malin që është si për ti, një monument i çuditshëm që fshatarët e kanë quajtur me një emër konvencional, dretiku dhe poetik, guri me qiell, i cili ka strukturën tamam të dolmenit, dhe më thënë të një tryeze guri, sepse vetë fjalla kelte dolmen do të thotë tryez, ose ka formën e tryezës, është janë dy gurë vertikale dhe mbi të është një guri më i madh, horizontal, që ka këtë histori. Unë nga një njoftim i rastishëm, vendosa të bëj një ekspedit vetiake, asi nga arkeolog të Shqipërisë nuk është njitur deri në këtë pikë, është mbi 800 metra, mbi nivelin e detit, ndodhet në një plaj të vogël, pran ka një dëshmi që e përforcon faktin e zbulimit, sepse është një shpell që kishte keramik prehistorike. Unë i besoj një logjike trifisht. E parë, është pa mundur që këtë monument me të shkëmbej vertikal dhe si për një shkëmbë horizontal të jetë një lodrë natyrës. Nuk mund të jetë një lodrë natyrës të për lartësi 800 metra në nivel në detit, mund të ishte një lodrë natyrës në një lartësi më të poshtme, dhe mundet që një lëvizje një tërmet ose një lëvizje gurve të kishtë e kryuar një qudi të tijë surrealiste. Kjo është argumenti parë. Argumenti dytë është që para në këti monumenti, megalitik të i dolmeni, të vetëmi dolmen të gjetur të rrimë sotë në Shqipëri, është dhe shpella, pa të është një burim ujë, sepse burimi është një element jetës. Kjo është një gjë që nuk mund të përsaktohet me qëndrëzime, mund të këtë pasur disa qëndra të lëvizjeve, por dhjetë një gjë që monumenti i cili është një fazë më, do të thoja unë një fazë e tre, mas men hirve janë dolmenat, mas dolmenve janë kromlehet. Kromleu më i madh, më unik, më madhështor në botë, është pikërisht kromleu i Stonehenge-it në Londër. Po monumentet të tjera ka dhe në Gjermani, ka dhe në pjesën e Francës, Danimark, Suedi, Danimark, si që ka në Itali. Në Shqipërinë do është ashtë kjoj monument. Të gjitha këto të regojnë që në Europën prehistorike, kultura megalitike ka qenë një fakt
pranë, nuk ka qenë një shpikje e një grupi etnik ose një grupi tjetër popujsh, e gjithse luftitet me konceptin e sotëm të fjallis etnik në atëko, po të këtyre njerëzve në periudhën prej sovjetit që ekzistoni dhe popullonin Europën në atëko. Pa dëshim, çdo lloj monumenti që është i rëndësishëm, qoftë ai mesjetar, kur është unikal, për shembull, janë ikonat e Onufrit, që janë të dallueshme në rrafsh europian dhe ballkanik, ndikojnë, janë motive integrimi. Ose siç është emri i Skënderbeut, i cili është motiv i madh integrimi, megjithëse i takon historisë kombëtare të shqiptarëve përgjithsisht. Pa dyshim që monumentet e kulturës prehistorike janë jo vetëm një element integrimi, sepse do të rrejtë vëmendjen e shkencës europiane, por pa dyshim përbëjnë edhe një element egzotik në kuptimin më të plotë fjalës, më të saktë, edhe të një turizmi masiv ose elitar ose shkencor, sepse gjithë do kishin kuriozitet shikonin monumente të tjera. Unë besoj që kultura megalitike ka qenë e pranishme në Shqipëri, sepse ka dhe një logjik të katërt, se përmenda tre logjika, po dhe një logjik të katërt. Miljash Uflaj thotë që ilirët kanë qenë populli më i hershëm në këtë gatishull që kanë punuar me gurin, pra ndërtimet me gur, kështjellat e tjera. Më herë se sa dhe popujt e tjerë. Edhe shqiptarët deri në ditën e sotme kanë qenë ndërtimet me gur. Pra guri ka qenë një element shumë i rëndësishëm i kulturës së tyre, qoftë materiale qoftë shkencore. Nuk ka se si të ketë një kulturë kaq të madhe të gurit, siç është për shembull periudha arkaike ose periudha klasike, në antikitet, gjithë këto kështjella, gjithë këto dhe mos ketë pasur asnjë fazë parafillse. Ka parafillse për mendimin tim, ka qenë kultura megalitike në Shqipëri.